do ftojnë në vazhdim TS0, një, është Aela, një duartë urkitjet për Aelën. Sigurisht që do shofim se çfarë ka pregaritur Aela sonte. Aela, përshëndetje. Çfarë kemi sonte nga ti? Sot kemi kongën në të mos në qmi e bakarusha, e kujtoja ta kem. E ndjekim, ndërsa ju votoni në TS01 në numrat poshtë ekranit, është vota për Aelën. Ma falat pusë që shje, që androhujnë vetëmi. Ma falat pusë që shje, e më mbush plot lumë të ri. Asgjë nuk më kam betur, ta një gjitha i umba, dashuria dhe gëzimin, u shduken për mua. E kujtoj unë atakim me lotë e dashuris, jetoj në atë përqafim që ma dhurohu vetim. E kujtoj unë atakim me lotë e dashuris, jetoj në atë përqafim që ma dhurohu vetim. Kaluan shumë kohë, vite të të randërnim, ti ke shumë larkë, pa më thënë se ku je. Asgjë nuk më kam betur, ta një gjitha i umba, dashuria dhe gëzimin u shduken për mua. E kujtoj unë atakim me lotë e dashuris, jetoj në atë përqafim që ma dhurohu vetim. E kujtoj unë atakim me lotë e dashuris, jetoj në atë përqafim që ma dhurohu vetim. Faleminderit shumë, një duartë urkitje për Aelën. Aela ishte knasi. Faleminderit shumë. Ju gjithë votoni Aelën për të qenë pjesë e suksesit të saj, për të arritur edhe Aela tek votat e juaja për mes votës për shkuar të vendet e para.